dashi. Me dashurinë do e keni të lehtë menaxhimin e situatës. Në punë do të jeni energjik dhe me shumë gjas do të keni mundësi që të merrni në dorë disa situata, të cilat do të mund të rishikoni. Demi, me dashurinë nuk duhet të shtyni gjërat për më vonë. Nëse bashkëtoni me dikë ose keni diçka për ta zgjidhur, mos i shtyni vendimet. Ndërsa në punë do të keni mundësi për të shlodhur pak pasi dita në vijim do të jetë ngarkuar me stres. Binjakët, dita do të jetë mjaft e favorshme sa i takon ndjenjave. Nëse keni nevojë për ndihmë apo duhet të flisni, bëjeni. Ndërsa sa i takon punës, mundohuni që të shmangni polemikat e kota. Keni nevojë për të gjetur qetësinë e munguar. Gaforia, gjatë kësaj dite do të jeni të lodhur dhe të nervozuar. Bëni mirë që të shtyni debatet familjare apo të natyrave të tjera për një moment tjetër. Luani, kush ka jetuar një dashuri në distancë dhe çiftet që janë larg, do të kenë mundësi riafrimi, por duhet përkushtim nga të dyja palët. Sa i takon punës, nuk keni pasur mundësi të përballoni një moment stresi dhe pavendosmërie. Virgjëresha, kjo ditë do të jetë mjaft e favorshme për takimet. Sa i takon punës, mundohuni që të ruani qetësinë dhe të mbani nën kontroll gjendjen e acaruar. Gjithsesi gjërat do të ecin në anën e duhur. Peshorja, ju prit një ditë e bukur në dashuri për shkak të pranisë së hënës në shenjën tuaj. Sa i takon punës, mund të merrni një propozim, por para tetorit do e keni të vështirë që të kuptoni se pse bëhet fjalë. Akrepi, hëna do të hyjë në shenjën tuaj dhe dita parashikohet të jetë mjaft intriguese sa i takon dashurisë. Në punë ata që janë në pritje të një konfirmimi do e marrin. Nëse keni një rol me përgjegjësi, mundohuni që të jeni të përgjegjshëm dhe të mos ju humb mundësia. Shigjetari, Venusi ka ndikim mjaft të favorshëm për takimet dhe dashuritë e reja. Sa i takon punës, mundohuni që të ruani qetësinë. Edhe nëse diçka nuk ecën siç duhet, mos u dorëzoni. Mund të jeni gati të bëni diçka të re. Bricjapi, bëni mirë që gjatë kësaj dite t'i mbani larg gjërat e komplikuara. Dëgjoni veten dhe vetëm kështu do të arrini të gjeni zgjidhjet e duhura sa i takon punës. Ujori, këtë fundjavë do ta jetoni më qetësisht. Nga fundi i ditës do të kthehen tensionet ndaj shijoni pozitivitetin në dashuri. Sa i takon punës jeni të lodhur dhe negociatat do të jenë të vështira për të drejtuar. Peshqit, do të keni mundësi që gjatë kësaj dite të zgjidhni problemet e lindura prej kohësh. Dita do t'ju sjellë një këshill me leverdi. Sa i takon punës, kjo periudhë kërkon që të zgjidhni disa probleme.